Jemi rikthyer miq të dashur, sot nuk do të flasim për muzikë, por është një tjetër lloj muzike, është muzika e veglave të ushtrimeve, e girave, e shtangave, dhe do të kemi një këngëtare, një artiste të këtyre veglave, zonjën zotëri mirëpresim, ndoshta bodybuilderën më të mirë që kemi nga të paktat, por me siguri me rezultate më të larta edhe në nivel evropian dhe botror. Mirëmëngjes Olta Pils, mirëmëngjes. Hello, good morning, mirëmëngjes. Qartë, ndërkohë duket pak si Photoshop kjo video që po shoh, fytyra e një zonje nga ana tjetër kapela dhe ato krahët aty të frikshëm shumë për standardin tim të jetesës. Dhe i shoh të gjithë çunat e stresuar në këto momente, kameramanët kanë lënë kamerën dhe po shohin ekranin. Si jeni? Mirë. Tani ne nuk jemi në super form, mos na e bëj kaq shumë qefin. A kjo nuk është super forma juaj? E frikshme. Ja. Do doja mos ju takoja me nerva kur jeni me super form. Jemi jo ne sportistët. Aha. Ju sportistët? Si? Nuk e dini se më dëgjon, do të kemi pak vështirësi me audion. Ju sportistët po thonit jeni më të qetë kështu, nuk jeni tipa nevrik. Nuk e di miku speakeri. Më dëgjon zonja Pilc? Do të përpiqemi në fakt të rilidhemi me Olta Pils për t'ju dhënë disa dhëna. Është larguar nga Shqipëria për në Gjermani 14 vjeçare për të rikthyer pas 11 vitesh. Është diplomuar pedagoge gjermanishtes dhe përkthyese dhe për më tepër gjatë kohës që edhe ushtrohet dhe ka vetëm 2 vite pa punuar si pedagoge, herë bodybuilder dhe herë mësuese, është në fakt një nga trajnerët personale më të famshme. Në Shqipëri është vendi i tretë në botë për bodybuilder në Olimpia Fizik, vendi i pestë në Ballkan Fizik në vitin 2016 dhe çmimi i fundit që ajo ka marrë është vendi i parë në London Women Physique Bodybuilding. Apo jo, Olta? Ishe i sakt me si vin? Medalja. Shumë e sakt. Ja medalja. Dakor. E fundit. Edhe medalja që ka si girë. Medaljet zakonisht janë nga kaq, kështu, një monedhë aty, floriri mjafton. Nuk ishte nevojë të ishte sa peshon. Është sa e rëndë. Kam të qartë. Ndërkohë, më trego pak për këtë rutinën tënde jetësore përveç angazhimeve të tua. Është një stërvitje konstante, besoj. Pavarësisht pandemisë, unë nuk e kam lënë stërvitjen, do të thotë që jam marrë me stërvitje, do të thotë me ecje, me biçikletë, dhe kam mirëmbajtur masën time muskulare gjithashtu dhe me ushqimin, sepse kjo është rutina jonë. Do të gënjeja nëse do të thoja që kam bërë, me fjalë kam trupin formën time më të mirë, kam trup karantine. Do me thënë, ti tash do na tregosh barkun, kam përshtypjen, me që jemi të trupi karantinës mullën, që i themi ne. Jo, realisht jam e veshur sot me... Nuk përshoj barkun, Olta, të lutem. Po, bark... E qartë, nuk ka barkë, Olta, okej, po kush ishte maksimumi që i lejove vetes? Nuk e di nëse më dëgjon Olta, po pyesja për maksimumin e abuzimit që i lejove vetes. Nuk të dëgjoj, kam shkëputja. Po vuajmë pak me aspektin teknik të kësaj lidhje. Kam përshtypjen se regjia po përpiqet në këto momente ta rregulloj, seriozisht janë pamje disi të çuditshme kur sheh një zonjë mbi të gjitha që ka atë përkushtim ndaj fizikut. Zakonisht jemi mësuar që edhe përkushtimi fizik i zonjave dhe i vajzave dhe i grave të jetë disi më elegant, te fitnessi maksimumi, ndo pak aerobi, në tonifikim. Do të ritëntojmë edhe njerë të lidhemi me Olta Pils. Nuk e di qa kam me i fjallë. Dëgjoj, kam frikë se nëse për herë të tretë në ndërpritet lidhja, do e thyesh me një të rënë laptopin edhe celularin dhe gjithë shka tjetër, apo jo? Jo, celularin. Jo, nuk besoj. Po më thoje për abuzimet e tua ushqimore, Olta? Jo, farës, abuzime. Qa i ke lejuar vetesh? Realisht në momentin që ndodhi kjo gjë globale, unë kam pasur shumë projekte, por mua më ka vyer kjo pjesë sepse kam reflektuar edhe në shumë gjëra të tjera dhe kam njohur njerëz të rinj. Është pak e çuditshme ta thuash, po. Dhe kam njohur dhe
the real face të shumë njerëzve. Në që kuptim në Dhe tregon, që ka interesante. është interesante, po. Realisht, me fjalë në fakt, mendojnë që ti kur futesh pra je në atë rutinën tënde dhe kur stopon, për një moment është dhe momenti që reflekton. Dhe kur reflekton ti shikon dhe në momente të caktuara ku të gjendet ose jo dikush afër ose të ndihmon. Për shembull, kur palestrat ishin mbyllur dhe të gjithë dhe gënjur që mund të bësh trup duke qenë në shtëpi. Më dëgjon? Po. Edhe të bësh trup duke qenë në shtëpi. Ndërkohë është një gënjeshtër shumë e madhe, sepse ti nuk mund t'i thuash një klienti ose nuk mund t'i thuash njerëzve që ti mund të bësh trupin duke ndënjur në shtëpi. Faleminderit që e tha dikush më në fund këtë. Ose duke bërë ushtrime shtëpie me llastiqe dhe bidona. Me fjalë, kjo është një gënjeshtër shumë e madhe që shumë shqiptarë dhe jo vetëm po ato ande e shfrytëzojnë për biznes dhe janë profesionistë deri diku, po shumë pseudo sportistë që janë këtu dhe tregojnë që për një muaj radhasi në shtëpi do mund të biesh nga pesha dhe do mund të formosh muskuj barku, e të tjerë është një gënjeshtër. Sepse ti vetëm thjesht mund të mirëmbash. Pra ti mund të mirëmbash pjesën tënde trupore. Po, pa kardio maksimumi. Dhe duke bërë pikërisht. Por që ti thuash një klienti që tani ti do bësh muskuj barku duke bërë ushtrime shtëpie, do ishte diçka jo realiste. Sepse vërtet duhet të kërcas, se po flas shumë djersa, kokra e djersës, dhe do thuash ti pse edhe në shtëpi kërcet. Kërcet e vërtet është po nuk dole atje për jashta, të vraposh atje një 10 kilometra dhe vërtet jesh në fjalë në një ambient që me bidona dhe llastiqe në shtëpi nuk e di se sa metra, nuk e di se çfarë ushtrimesh mund të bësh, dhe thua që është shumë një gjë shumë diverse dhe shumë ndryshe. Ne bilderat ose jo vetëm, por edhe njerëzit që thonë që kam rënë nga pesha, ishte pa parë kështu, mund të kesh rënë nga pesha se s'ke ngrënë dhe ndërkohë organet tua të brendshme do ta japin efektin e tyre më pas. Qartë. Normalisht, të qëndrosh fit nuk do të thotë vetëm të shkosh në palestër, por të qëndrosh fit do të thotë edhe të dalësh për jashtë në ambient. Pra unë nuk jam shumë okay që të dalësh në natyrë dhe të bësh ushtrime në natyrë. Po në shtëpi, in the quarantine, never. Qartë, domethënë është një gënjeshtër që po ecën rëndom kohët e fundit. Kemi parë në fakt është Instagrami full me oferta, me programe, me dieta, me çuditëra. Më duket një çik kështu, them, wow, sa bukur gënjejnë. Ziliqare ndo pak kur i sheh që gënjejnë dhe bëjnë para ashtu? Ndjen një keqardhje? Ndjej një keqardhje dhe i bëj thirrje të gjithë sportistave profesionistë, sepse ka dhe djem sportista profesionistë në Shqipëri, që kanë vite që merren, që ne duhet bashkohemi të gjithë dhe të reflektojmë përkundrejt kësaj mase parazitare dhe mashtruese, të cilët e sabotojnë sportin ton dhe sportin ton e shkatërrojnë. Atëre, me që jemi në një moment të vërtetës, më thua një emër që është online dhe gënjen. Ka shumë, në Shqipëri ka shumë. Një, dy. Dëgjoj. Po, ka dhe atëre, nuk dua të flas me emra se do filloj një luftë e hapur edhe do filloj dëgjoj. Unë e kam nisur këtë gjë vetëm, edhe vetëm jam, nuk është se unë kam miq apo edhe armiq që më janë shfaqur, por se nuk dua se jemi dhe në mëngjes dhe nuk dua të flas shumë gjërash, se jemi pozitiv. Unë jam real, unë jam reale, jam realiste. Dhe por shohim edhe disa personazhe publik që janë futur sportit. Pyetja ime përkundrejt tyre personazheve publik që janë futur sportit është që çfarë ke studiuar ti më zonjë dhe ose zotri që je futur dhe që jep mend disa njerëzve që ti nuk di gjë vet. Kjo është pyetja ime që bëj. Me fjalë, dhe fillojnë dhe japin mend dhe tregojnë dhe krijojnë programe dhe fillojnë dhe disa psikopati dhe lajthitje, ndërkohë që ato nuk e dinë se si funksionon trupi i tyre. Kjo është ajo që mua më trishton këtu në Shqipëri, sepse unë aktualisht kam mbaruar në Berlin, për të gjithë ata që nuk e dinë.
jam licencuar, pra jo vetëm se jam sportiste, por nga që më ka pëlqyer ky sport, e kam studiuar dhe jam licencuar për 1 vit radhas, i kam studiuar në Berlin si fitness dhe personal trainer. Dhe kur e kam marrë atë licencën ka qenë shumë e vështirë. E kuptoj. Dhe projekti im i radhës është që unë po studioj dhe shumë shpejt jam në Gjermani për studimet e mia të mjekësisë sportive, që është një spektër shumë i gjerë. E Dhe kuptoj. që do të thotë që kjo do të thotë që unë po mësoj mjekësinë e trupit dhe po mësoj mjekësinë sportive, është një degë e re, dhe po mësoj se si funksionon trupi. Dhe E qartë. të dalë tani dikush që nuk ka që ka bërë vetëm 3 muaj dhe të tregoj dhe të bëj programe sportive, të japi nutricient, të japi programe ushqimore shumë e rrezikshme, E qartë. sepse njerëzit jo vetëm i dëmton në organe të brendshme, dëmton fizikun e tyre, por ti nuk mundesh sepse çdo fizik është ndryshe. Dhe janë këto pseudo njerëz që dalin dhe Tani, dhe kjo një nga pjesa e arsyet nutrition Një nga arsyet pse unë është kërkova duhet këtë jesh shumë i intervistë me ty, kujdesshëm. Olta, është se gjatë gjithë Po. jetës time kryesisht abuzive, kam pasur dhe unë ato eksperiencat e mia si çdo kush që ka tentuar disa palestra, disa instruktor me dhjetra, mund të them, jo dieta kështu pa e sapë, edhe sigurisht pas dietës ka pasur gjithmonë një periudhë rënje në abuzime ushqimore akoma më të egra. Çështja është nga e gjithë eksperienca e 15 viteve të fundit, i vetmi rast kur unë kam parë vërtet rezultate të kënaqshme, efektive dhe me kohë zgjate ka qenë kur instruktori im i palestrës ishte një ish kampion i peshngritjes dhe sigurisht sportist profesionist, i diplomuar e të gjitha këto. Çështja është sa kohë dhe para mund t'ju kursejmë njerëzve duke i adresuar aty ku duhet dhe si duhet. Dhe ku ta kuptojnë vetë njerëzit dhe klientët apo frekuentuesit të palestrave, një instruktor të sajuar nga një instruktor tamam, apo një program ushqimor falso nga një program ushqimor i qëndësishëm? Po. Nëse unë kam shumë klient online nga gjithë bota dhe në fakt kam qenë pak pasive sepse puna flet vetë dhe këta klientë u kanë drejtuar dhe të tjerëve dhe kështu ka vazhduar. Aktualisht në Gjermani me fjalë më presin, por pa dashur të flas vetë. Nëse për shembull ke një klient që është 120 kg, 20 vjeçar, që e kam pasur si rast konkret, dhe unë do t'i thoja atij që ti do biesh dhe do shkosh 80 kg për 1 muaj, do t'ishte një gënjeshtër e madhe. Unë do t'isha një mashtruese dhe unë do ta shkatërroja fizikun e tij, genetik, metabolik dhe gjithçka ti dhe ai e sigurt me 99.9% që do kishte pasoja. Përse? Sepse nuk mund të zbresësh brenda 4 javësh 40 kg. E kuptoj. Kjo ka pasoja. Pra, dua të them, unë jam shumë realiste dhe jo vetëm unë, të gjithë profesionistët janë realistë dhe gjithmonë thonë hap pas hapi. Do thotë që nëse ky djalë 120 kg do të zbrisë brenda 1 muaji, le të themi maksimumi 10 kg, kjo do të ishte jo vetëm e shëndetshme për të, do të ishte shumë realiste, por do të ishte edhe shumë motivuese për vetë personin. Sepse ai do shihte që do binte gradualisht dhe do binte në mënyrë të shëndetshme. E kuptoj. Më kupton? Pra, ku do ta dallonim, se ishte pyetja, ku do ta dallonim një profesionist nga një pikërisht nga kjo? Do të ishte një gënjeshtër e madhe nëse unë thoya që për 3 ditë, për 1 javë, juve do t'ju bëj që fustani nga medium, fustani small t'ju bëj. Ose që për 2 javë juve nga masa XL Po pra, ky është shqetësimi, Olta, se ne thjesht duam të heqim X-et nga lëja, se më ta ndërrojmë tani. Atëherë, ndryshimi i kësaj është nëse unë kënjej dhe nëse unë them që juve do të arrini këtë brenda 2 javësh, brenda 3 javësh. Kjo duhet jetë një rutinë, duhet jetë step by step, sepse duhet jetë hap pas hapi. Pra, duke filluar me nga pak ushtrime, duke ndryshuar nga pak ushqimin dhe gradualisht. Nëse ju do ta bëni, të lutem, nëse njerëz shqiptar, please, nëse juve do ta bëni drastikisht dhe do ta bëni nga sot që po hani buk me byrek, të nesërmen që s'do hani asgjë, unë jam e sigurt që ju do të pësoni një depresion mendor ushqimor, dhe jo që do ta doni sportin, por do ta urreni dhe ushqimin dhe gjithçka. Dhe nuk është kjo objektivi.
Pra, nëse është shumë e bukur për të qenë e vërtet, nuk është e vërtet. Është e vërtet, por vjen gradualisht. Patjetër që është e vërtet. Por Olta, vjen gradualisht dhe jo me një herë. më vjen shumë keq që nuk mund ta zgjasim më shumë këtë bisedë, por kam përshtypjen do na duhet të rilidhemi sepse kam përshtypjen nga ato që the do të ketë reagime online edhe nëpër portale. Jemi dakord që kur të ketë reagime do na japësh Dakord këtu jam gati. kundër përgjigjen. Më pëlqen. Unë jam gati, kam qenë e ftuar edhe për një debat dhe jam gati të ftohej, të jem e vetme kundrejt të gjithë këtyre pseudosportistëve dhe atletëve për t'ju bërë një shpëlarje të mirë dhe për t'u treguar që nuk funksionon sporti me mashtrim dhe biznes, por duhet të jetë pasion rreth parë edhe profesionalizëm. Dhe ju them, ju bëj thirrje sportistëve profesionistë, të cilët e din ata se kush janë, që ne duhet të bashkohemi dhe të reflektojmë kundrejt kësaj mase kaq mashtruese që mos të ekzistojnë dhe t'u japim një goditje duke u treguar që ne jemi këtu dhe ne jemi profesionistët e vërtet dhe jo ata që ju thonë dhe që bëjnë që ju do bëni trup në shtëpi në 3 muaj pandemi. Me ato bicepse do i dilje përpara edhe Reneas, Olta, jo vetëm këtyre mashtruesve të sportit. Unë të falenderoj dhe të uroj të gjithë të mirët. Faleminderit dhe juve për intervistën e mëngjesit. Ju përshëndes.